U, Tani më thuaj, çfarë halli ke? po ja, 28 ditët e fundit të çdo muj unë ngel pa lek. Hmm, do ta zgjidhim, po kollitu pak. E kam fjalën për pagesën. Ah, na, kjo ishe gjithë pasuria ime. Hmm, pasurinë do ta shtoj unë. Qysh? Do të mësoj të bësh një magji që të gjesh punë më të mirë me rrogë më të lartë. U, Po, po, do marrësh pak qumësht balene? po qysh ta mjel balenën unë? Mos ndërprit. Do marrësh dhe një gjethe plepi ku është ulur gjarpri? Po gjarpri s'ka prapanicë. Një gjethe ku ka qenë shtrirë e kam fjalën. Ah, Do e fusësh gjethen e qumësht, do e zjesh, do e derdhësh në pus, pastaj do marrësh nga uji i pusit, do e japësh dhisë. po me dele nuk bëhet? Jo! Pastaj do e mjelësh dhinë e me qumështin e saj do spërkasësh portofolin 3 ditë rresht. Kaq. Edhe funksionon kjo magji që unë të gjej një punë të mirë? Funksionon! Po për siguri shkarko edhe aplikacionin Staff se aty gjen ça pune të duash. Me lekë është që stafi? Jo, është falas. Po kur ish falas stafi, për ça ma more 10.000 lekëshin mua ti me mashtru se dreqit? A, mos më fol keq mua se ti shkula lesht e kokës. Lesht e kokës ti shkul unë pas më ktheve lekt. Oh, pa hë një herë. Na! Ah! U, që një paruke. Na ma paruken. Em lek. Sa punë që pas ka stafere.